Prokuroria publike e Markos Vërlevskit deri tani nuk ka parë vepra penale në dhunën e ushtruar në parlament nga protestuesit. Ata thonë se po mbledhin provat e nevojshme për të parë nëse mund të bëhet kualifikim specifik ligjor i veprës penale për ndonjë nga sulmuesit. Ndërkohë nuk ka ndonjë informat të re nga Ministria Punëve të Brendshme nëse ka të arrestuar të tjerë nga mesi i protestuesve. Zyra e prokurorit publik njofton se deri më tani nuk ka bërë asnjë kualifikim të ndonjë vepre penale nga dhuna e ushtruar ndaj deputetëve dhe gazetarëve në kuvend. Nga kjo prokurori thonë se vendosja e kualifikimit specifik ligjor për ndonjë person për të cilin do të vërtetohet se ka kryer vepër penale do të bëhet pas mbledhjes së provave të nevojshme dhe verifikimit të fakteve. Informojmë opinionin se Prokuroria Themelore Publike Shkup nuk ka bërë asnjë rikualifikim të çfarë do vepre penale dhe se deri më tani informatat e publikuara në një pjesë të medjave janë spekulime. Numri i personave të privuar nga liria, veprimet konkrete të organeve hetimore, si dhe veprimet e mëteme që do të ndërmeren, Prokuroria Themelore do t'i komtoj opinionit kur do të krijohen kushte për atë dhe kur prokurorët publik kompetent do të mbarojnë me verifikimin e fakteve. Nga prokuroria sqarojnë se janë në kontakt të vazhdueshëm me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe se punojnë në identifikimin e pjesëmarrësve në aktet e dhunshme në kuvend. Ndërkohë, nga Ministria e Punëve të Brendshme nuk ka asnjë informat rreth hetimeve të sulmit të sejntës në kuvend. Kreu këtij institucioni Agim Nuhiu dje tha se ka kontaktuar edhe me prokurorin publike me qëllim të sigurimit të materialeve të nevojshme për zbardhjen e ngjarjeve. Ndërko, si pasoj e sulmit në kuvend, gjithse 102 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Në spitalin e qytetit ndihmë mjekësore kanë kërkuar gjithse 70 qytetar, 22 policë dhe 3 deputet. Gjithashtu, në kazermën e Gjorgji Petrov ndihmë mjekësore kanë kërkuar edhe 7 qytetar të tjerë. Shkuo së ndëruar, ka që kishim për këtë edicion, falem derit për vëmonjën tuaj, natë një.